Luciano? Ose Donaldi, më thuaj pak cilat janë 4 ligjet e Maxwellit? Derivati me b për mbi t në formë diferenciale. Të kujt po? Kjo është e forcës elektrike. Forcës magnetike është J plus derivati d për mbi derivatin e kohës, t-s. E drejt, po. Normalisht, ta themi kështu. Ne këtë lëndë në cilin po diskutojmë, kur kemi shqyrtuar, kemi thënë që në fillim asnjë fushë nuk mund ta njohim në mënyrë komplete, në mënyrë të plotë, se bëhet fjalë për fushë ose për matësi vektoriale. We cannot know completely a field or a vector field without knowing exactly the curl and the divergence. Okay, this is how we started the course. So we said that if we have electric field, we need to determine the divergence and then the curl. Okay, and then we had two postulates. So these kishim dy postulata, prej të cilave ne derivuam të gjithë ligjet e elektrostatikës. Pra mos harrojmë që kishim elektrostatikën në fillim. Pastaj, pas elektrostatikës filluam me magnetostatikën, për cilën gjithashtu kishim dy postulata të tjera. Kam fëse fare komplekse, ne shohim të stave. Edhe 45 minuta. Okej, po. Hajde pritu, mos se kemi mos bestis. Okej, po nuk bestis unë, pa, çu pas mua ja dha to ja shoh me ila krize të poshtë. Se vjen. Atë 12 po. Atëherë, pra ne me elektrostatikën e filluam në këtë formë, duke dhënë postulatat, të njëjtën gjë bëmë edhe për magnetostatikën, po ajo që ka rëndësi është që për të dyja frontet, edhe për elektrostatik, edhe për magnetostatik, përsëri ne duhet dinim sa është divergjenca e B-s, edhe rotori i B-s. The first one is called divergence, the second one is called the curl. Okay, so this is how this is how we started these two aspects, these two electrostatic part of the course and the magnetostatic part of the course. Now, then, by the end of the semester, we moved into a regime where the electric field was described like this, and magnetic field was described like this. So what this means is that they were functions of time. Once they are functions of time, these two dependencies, they are going to be modified slightly. Okay, so that was something which was new. And the Maxwell's equations. So when we talk about electromagnetic wave, we have electric field, magnetic field. That's two. But then each one of these, they have curl and divergence. So it means that in total we have 4. So Maxwell's equations, they are composed of 4 relations where we have the divergence of E, curl of E, divergence of B, and the curl of B. Now, often it might be difficult for us to memorize equations. We might get a formula sheet or a cheat sheet for the exam. But let's try one thing which often, which can be used as a reference, is that the curl of the intensities, they are related to the time derivative of the flux. So this is a flux with respect to time. And here we have let's make here intensity, the rate of change of D with respect to time. So these are two laws. Here we have a negative sign, so this is something which is different for the electric field, or at least for this relation. If you come to the exam without a cheat sheet, even if you write it without a minus sign, it's okay. Just because we know how these operate in principle. And then here we have rho divided by epsilon 0, this would be equal to 0. Now, another important aspect that it is worth remembering
is that for the electric field, which has charge as a source, we have E and we have D. For magnetic field, which has current as a source, we have H and we have B. What these correspond to is that these are intensities. And these are fluxes, okay? So, okay, that's good, we know this much. And at the same time, the fluxes are related to the intensities using this way, epsilon E, and B, it is equal to mu H. Okay, so this is how these vector quantities are related to each other. And another important aspect which you should be careful about, or that you should study, is that you should know how to calculate the curl and the divergence of the different vector quantities. So it is essential, at least for this course, to have some review also on the mathematical apparatus. Now, in order to conduct these, you have to carefully, or you just have to include the relevant divergence expressions, which you can find at the back cover, te capacu librit, I keni to formulat. Dhe po bëj fjalë për këto formulat, mënyrën se si formulohet operatori delta në tre koordinatat e sistemit. Kemi kartezian, cilindrik, edhe spheric. Spherical, cylindrical, and Cartesian. So this del operator, it is you can also get the equation for, or the expression for both the curl and the divergence. For example, me personally, I cannot memorize them. I can derive them, because we can derive them, which might take 10 minutes to derive them. It's not that difficult, but it's 10 minutes worth of time. Or we can write them right away. Personally, I kind of remember that the divergence in the spherical coordinate system, if we have some potential, this is something like 1 over r squared, d over dr, r times ar. So you can check whether this is correct or not, in case a is a function of r alone. Now, you have to go over the, what's the name? The vector calculus. So we start with the secondly, what is very important in this course, which we can use, is the dimensional analysis. With dimensional analysis, we just mean being carefully into trying to match the units in all the equations that we are working. For example, let me give you a specific example. Let's say that we have a disk which has a radius A, it has a thickness D, so it's a thickness, it's like a plate, and it has a charge density sigma. The question is, find what is the potential at some point P, which is at a distance L. So the potential, we know what is potential. Looks like this, kq over. This is for a point charge, okay? So this is a point charge. This is something you already knew from the first year when we did electromagnetism in physics. So the question is the following. Let's try to identify. Let's see. This is 1 over 4 pi epsilon 0 sigma divided by r. 1 over 4 pi. Sorry, this is epsilon 0 sigma. Wait a second. Sure. So this is the second option. The third option is 1 divided by 4 pi epsilon 0 sigma times L times A, and the last option is 1 over 4 pi epsilon 0. How can we do it? Let's come up with something. Sigma divided
by D. Which one do you think is correct? No, let's do this also times A. Cila mendoni ju se është saktë këtu? Nëse kjo është multiple choice question, cila do ishte e sakta? E para. E para, pse? Edhe një gjë që mund të shtoj këtu në fakt, sigma në tradicionalisht nuk e kemi se kam dhënë, kërkoj ndjesë për këtë, por sigma matet me kulomb për metër katror. Dakor? Pra është charge density. Nëse do ishte rho, mund ta quajmë kulomb për metër kub. Po çfarë mendoni këtu për shembull? Pra, me që shtova këtë informacionin e ri, që sigma ka njësinë kulomb për metër katror. Cila është shpresa këtu? Pra kjo këtu, 1/4 pi epsilon 0, kjo në fakt është k-ja, është konstantja e kulombit, dakor? Tani, çfarë do të bëjmë këtu? Le të kontrollojmë vetëm njësitë. Kontrollojmë dimension analysis. Let's analyze what units. What does dimension analysis mean? Yes, it means dimensiones njësitë, the units that we measure it with. Për shembull, kjo potenciali me sa është barabartë? Është barabartë me njësinë e k-s që shumëzon kulomb pjesën për metër. Pra për një moment, le të kemi pak parasysh që v-ja është barabartë me njësinë e k-s, e cila është 1/4 pi epsilon 0, okay? Që shumëzon kulomb pjesën për metër, okay? Tani këto e kanë të gjitha. Pra këtë kushtin e parë e plotësojmë. Problemi është, a kemi kulomb për metër këtu? Kjo çfarë njësie ka kjo? A është kjo kulomb për metër, vetëm kjo pjesa këtu? Çfarë njësie ka kjo? Kulomb për metër. Jo, kjo është kulomb për metër katror, që shumëzon 1/metër, kjo është kulomb për metër kub. Metër kub, po. Sepse kjo është sigma, kjo është kulomb për metër katror, në rregull. Por kjo para se është iku. Apo tjetër, kjo e dyta çfarë njësie është kjo sigma herë L? Kulomb për metër? Shumë e drejtë. Sepse sigma është kulomb për metër katror, shumëzim për metër që është kjo L, tani L ç'është? Është distanca nga këtu këtu. Dhe i bie që kjo është kulomb për metër, pra kjo është e mundshme sepse njësitë përshtaten. Pra kjo është një mundësi kjo është e mundshme. Në fakt, nëse kjo mund të jetë zgjidhje, a ka mundësi kjo të jetë zgjidhje? S'ka shans, sepse njësia e kësaj do bëhet kulomb, vetëm kulomb. Njësia e kësaj. Pra, njësitë nuk do përshtaten, pra kjo s'ka shans të jetë zgjidhje, as kjo nuk ka shans, pra e vetmja mundësi është që ne të kemi 1/4 pi epsilon 0, që shumëzon sigma L. Pa ma, një zgjidhje e mundshme do të ishte kjo. Nëse kjo do të ishte për shembull, lejoni ta shkruaj, ndoshta mund të bëj një rast tjetër, tu kemi 1/4 pi epsilon 0, nga që njësinë e duam sigma L, një zgjidhje e mundshme do të ishte sigma që shumëzon A pjesën për L. Dakor? Pse? Në fakt edhe kjo mund të jetë zgjidhje. Për ta mendoj pak, po, edhe kjo mund të jetë një zgjidhje e mundshme. Po. Sepse kemi A pjesën për D. Apo no. Jo, gabim, kjo s'mund të jetë. Kjo s'mund të jetë, por kjo mund të jetë. Sepse do kemi njësinë e sigmës edhe herë metër. Nëse ose po gatrova pa punë. A kam saktë apo kam gabim? Çfarë mendoni ju? Pra do të kemi njësinë e sigmës herë metër, po. Është rregull, po. Dhe situatën që është në kësaj. Pra kjo këtu, kësaj këtu, sepse sigma herë L është shumëzuar me njësinë metër, pjesën me metër, so it's good. Pra kjo mund të jetë zgjidhje, kjo mund të jetë, kjo s'mund të jetë, as kjo s'mund të jetë. Pra çfarë po dallojmë pak a shumë? Dallojmë që për të zgjidhur probleme shumë komplekse, vlen goxha shumë edhe analiza e njësive. Tjetër, një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme në elektrostatik është për shembull identifikimi i fushës elektrike si funksioni i rros. Dhe këtë shpesh ne përdorim ligjin e Gaussit. Ligji i Gaussit ka këtë formë: EDS është e barabartë me Q enclosed pjesën për epsilon 0. Ky është ligji i Gaussit.
Dhe ky është integral I cili është përgjatë një sipërfaqe që është e mbyllur. Çështja është këtu për shembull, çfarë dinamike ose çfarë gjeometrie mund të konsiderojmë në këtë rast? Një gjeometri që mund të konsiderojmë është mund të marrim një tel I cili ka ka ngarkesë që shprehet me lambda dhe lambda matet me coulomb për metër. Se është charge density per unit length. Nëse kjo është kështu, një pyetje më e vlerë që mund dalë është kjo. Gjeni sa është fusha elektrike në distancëra. Kjo është pyetja. Atëherë si mund ta zgjidhim në këtë? Pikë pari, do shikojmë çfarë simetrie ka problemi. Problemi që shikojmë në këtë në rast, ka simetri cilindrike. Pasi një cilindër mund të përshkruhet në këtë formë, dakor? Dhe pastaj mund të përshkruajmë ose mund të kemi parasysh shumë pika, të cilat janë të barazë larguara nga teli që ka ngarkesën lambda, dhe pastaj do të aplikojmë këtë rregullin që kemi këtu. Do integrojmë n me sipërfaqen. Vetëm do të identifikojmë gjithashtu sa sipërfaqe kemi këtu. Këtu kemi këtë sipërfaqe të lartë, këtu sipërfaqen poshtë, këtu sipërfaqen anësore, dhe pastaj do të kemi e që shumëzon sipërfaqen e jashtme, që është nëse kjo është r, dhe nëse kjo është l. Pra kjo është një cilindër I cili ka një gjatësi l. Sa është sipërfaqja e jashtme e kësaj? Pra, në gjën kësaj, mund të kemi një cilindër në këtë formë, e cila ka një perimetër të caktuar këtu, ka dhe një lartësi. Sa është sipërfaqja e kësaj letrës që kemi në dorë? Po ta hapim, kjo do të jetë kjo brinjë që shumëzon të brinjën, e drejtë? Kjo është sipërfaqja e kësaj. Dhe I takon që kjo sipërfaqe sa është, në këtë rast kjo është lartësia l, kurse kjo këtu është 2πr. Pra nëse ne kemi një konstrukt cilindrik këtu, këtu do të kemi e që shumëzon 2πr që shumëzon l. Kjo e gjitha është e barabartë me ngarkesën e cila është brenda shkruar këtu, e cila është e barabartë me lambda l pjesëtim për epsilon 0. Ka që ngarkesë ka brenda. Pra kjo është ligji I Gaussit për cilit ne mund të gjejmë fushën elektrike. Mund ta thjeshtojmë edhe pak këtë, këtu kemi thjeshtojmë l dhe na del që e-ja është e barabartë me 1 pjesëtim për 2π epsilon 0 lambda pjesëtim për r. Nëse shumësojmë me 2 lart dhe poshtë, këtu mund të shkruajmë gjithashtu, kjo është e barabartë me 1 pjesëtim për 4π epsilon 0 që shumëzon 2l për mbi r. Tani, kjo 1/4π epsilon 0 është kjo ja. Alo, fillon? Mirë, faleminderit. That's perfect. Okay, mund të shënojmë. Okej, pra, ajo 1/4π epsilon 0, ajo mund të quhet si k, e cila është konstanta e coulombit, pra mund të vendosim ashtu siç jetet. Dhe përmendes për një moment. Dhe këtu pastaj kjo mund të shprehet si k që shumëzon 2 lambda pjesëtim për r. Ajo që dallojmë këtu është është mënyra se si ndryshon fusha elektrike si funksioni I distancës. Kjo është më e rëndësishme. Dhe nëse ndryshon 1/r, nëse do të ndërtojmë grafikun e potencialit me distancën, se to duhet të jenë funksion jo, po l. Pra këtu ne dallojmë që fusha elektrike ndryshon me 1/r. Tani, në momentin që ne dim këtë varësi të fushës elektrike, neve mund ta duhet gjithashtu për të gjetur se sa është diferenca e potencialit nga një pikë A, e cila mund të jetë në distancë A, deri në pikë B. Pra, nëse këtu kemi lambda, pra nëse vendosim një osiloskop dhe ky osiloskopi me diferencën e potencialit, një tel e lidhim këtu dhe telin tjetër e lidhim këtu.
sa volt do të masin këtu ne. Për gjithë se sa volt do të masin këtu, këtë mund të shprehim në të formë, ndryshimi në volt është i barabartë me integralin e dërës. Dhe këtu, sepse nëse kështu është shprehja, edhe për faktin se v-ja është e barabartë me kq përmbi r, dhe fusha elektrike është e barabartë me kq përmbi r në katror. Atëherë e-ja, këtu në doli k që shumëzon 2 lambda përmbi r, atëherë këtu kemi k-ja është konstante, 2 lambda është konstante, del jashtë, këtu kemi dr përmbi r. Dhe integralin do ta marrim nga a-ja tek b-ja. Këtu kemi nga a-ja tek b-ja. Dhe integrali dr përmbi r është e barabartë me llogaritmin e r-s. Këtu kemi 2k lambda që shumëzon llogaritmin e r-s nga a-ja tek b-ja. Dhe kjo pastaj do të jetë e barabartë me 2k lambda ln e b-s përmbi a-s. Kjo për shembull është një matësi e cila është e barabartë me volt. Këtu pra kemi gjetëm fushën elektrike edhe diferencën potenciale si funksion i charge density lambda that was in this wire. Similarly, we can also calculate similar expressions for different geometries. Let's assume a different example, and in this different example, let's say that the charge density rho as a function of the radius, this can be equal to alpha times r to the power n. Now, alpha r to the power n, the possible options are these. The charge density can be simply alpha r to the power 0, which is alpha. Then it can be alpha r to the power 1, which is alpha r. This is alpha r squared, which is alpha r squared. Now it's clear. Anyways, it's not changing much. So what does this mean? This means in the first case, the charge density is equal everywhere. That's good. In the second case, we notice that the charge density, it is increasing as we are getting further from the center, and so on. Then our question is trying to determine what is this. What is the electric field as a function of the radius? Regarding this, we are going to use again Gauss law, which is expressed in here. And in this case, we are going to assume a small, at a distance r, we're going to expect, or we're going to assume that we have some charge, an infinitesimally small thickness, which is described as dr. Okay, so at this stage, we need to determine what is the infinitesimally small volume element, and this d volume, it will be equal to 4 pi r squared dr. Okay, now if this is d volume, then the infinitesimally small charge will be dq, will be equal to rho times dv. Okay. So the charge density times the volume. Let's not forget the volume. This is measured in meter cubed because we have here r squared times dr. This is meter cubed, and the rho here, it's going to be whatever we see here. So rho, we can pick up any one of the expressions. So we can write here alpha r. So this is the charge density. Now. Sorry, this is the, not charge density, this is the infinitesimally small charge itself. And then, let's say that we're going to apply this Gauss equation, but here we used this Gaussian surface because the symmetry, it was cylindrical. Okay, the symmetry here, it is spherical. So here we have a spherical symmetry, and for this spherical symmetry, the Gaussian surface that we are going to select, it will be a sphere. Then here we have E times 4 pi r squared,
because we have to multiply the electric field with the outer surface area. Which one was here, the outer surface area? It was the outer surface of the cylinder, okay? So this was the surface here. And then here, this is what it's going to be. And this will be equal to Q enclosed divided by epsilon 0. Now here we have a tricky question, because we don't know what is Q enclosed, okay? So Q enclosed will be equal to the integral of rho dV. And rho dV, actually, is this expression here. And just for a moment, let's assume, let us zëmë sikur kjo nëja është dysh. Pra, po marrim të rastin këtu. Ju mund të zgjedhni cilin do nga këto rastet, por le të konsiderojmë këtë këtu. Pra, charge density mund të jetë alfa r në katror. Alfa r në katror, po të zëmë së këto vlerët, këtu do kemi alfa r në katror, që shumëzon 4pi r katror dr. Dhe këtë integral dhe marrim nga 0 deri tek r-ja. Tani, besoj këtë ushtrimin e kuptua, këtë mund ta fshijmë pak. Tu për shembull këtu do kemi që r katror, që është në zonë r katror, këtë deri në fuqi 4. Këtu pastaj del 4 pi alfa integrali i r në fuqi 4 dr nga 0 deri tek r-ja. Pastaj kjo është e barabartë me 4 pi alfa r në fuqi 5 pjesëtim për 5. Okej. Kjo është q-ja. Atëherë, te ligji Gaussit që kemi këtu, ne do të themi që e-ja që shumëzon 4 pi r në katror, kjo e gjitha është e barabartë me këtë që pjesëtim për epsilon 0. Ne ta lëm këtu 1 pjesëtim për epsilon 0, që shumëzon 4 pi alfa r në fuqi 5 pjesëtim për 5. Atëherë këtu mund të eliminojmë 4 pi dhe pastaj mund të thjeshtojmë disa r, dhe që këtu e-ja, kur themi mund të thjeshtojmë disa r, do të thjeshtojmë këtu kemi r katror, këtu kemi r fuqi 5. Do pjestojmë dy anët e ekuacionit me r katror, edhe këtu me r katror. Këto ikin, dhe pastaj do të kemi r në fuqi 5, pjesëtim për r katror, r në fuqi 3. Por përveç kësaj këtu do kemi alfa r në fuqi 3, pjesëtim për 5 epsilon 0. Atëherë, si funksioni i r-s, në cilën do pikë që mund të jemi brenda kësaj sferës, ne mund të gjejmë sa është fusha elektrike. Mirë, çfarë ndodh? Kjo është goxha rasti i përgjithësuar. Fali pak. Sa? Jam mësim. Po. Dakor, mirë. Faqe. Short note. Okay, so pra këtu çfarë do të bëjmë? Ne shikojmë një përgjithësim të kësaj situate, ku ne ndërkohë që largohemi nga qendra e sferës, gjejmë në mënyrë precize fushën elektrike. Mirë, po ndërkohë që largohemi nga qendra, edhe ngarkesa që është brenda shkruar do rritet. Po s'ka problem, ne këtë e gjejmë mirë sepse kemi formuluar problemin saktë. Ajo që do ndryshojë pak situata është ndërkohë që ne largohemi, vjen një moment që dalim jashtë sferës. Dhe kur dalim jashtë sferës, ndërkohë që jemi këtu ne nuk po shtojmë më ngarkesë. Ngarkesa ishte deri tek rrezja maksimale e sferës. Dhe rrezja maksimale e sferës, të cilën mund ta quajmë që është r0, kjo zgjidhje që kemi këtu, kjo blen vetëm kur r-ja është më e vogël se r0. Në rast, pra që do thotë largohemi nga qendra, por shtohet edhe ngarkesë. Largohemi përsëri, shtohet prapë ngarkesë. Pse? Sepse ngarkesa e brenda shkuar do të jetë më e madhe. Por ama kur dalim jashtë sferës, ndërkohë që largohemi ne nuk shtohet më ngarkesë. Ngarkesa rri konstante. Çfarë do të thotë rri konstante? Do të thotë që
Ne këtu për shembull, kur kishim këtë shprehjen e përgjithshme për ngarkesa maksimale që mund të kemi në sistem, do të jetë barabartë me 4pi alfa r0 në fuqi të 5 pjesëtim për 5. Rregull? Kjo është qëja maksimale. Le ta shkruajmë këtu te kjo pjesa, kjo është q maksimale. Dhe dihet që qëja maksimale ndodh kur është rrezja maksimale, sepse ajo është i gjithë objekti. Atëherë, nëse kjo është qëja maksimale, ne mund të themi që se u bën shumë rrallë, e thëmë se ndërtojmë rreth një sipërfaqe gaussiane. Let's draw a Gaussian surface again, and here we are going to have E times 4 pi r squared. This will be equal to the enclosed charge. What is the enclosed charge? It is a whole charge that is in the sphere, which will be equal to this expression, 4 pi alpha r0 to the power 5 divided by 5. The 4 pi's can be cancelled out, and from this expression, we find that electric field is equal to alpha r0 to the power 5 divided by 5 times 1 over r squared. Okay, so this is the electric field when r is larger than r0. Now, what is important for us to figure out here is also this fact that we're going to write down right now, which is how does the electric field change as a function of the radius. So we learn a lot from graphs which can look like this. So let's say this here we have the radius, which is measured in meters. This is the electric field, which is measured in volts per meter. And this is the R0, which is going to be the radius of our object. Now, how does the electric... So, first of all, what is the electric field when R is equal to 0? Donati, sa është fusha elektrike kur R është 0? Donati, kur R është 0, sa është fusha elektrike? Pra, që do thotë kur jemi këtu, Inva? Vazhdon në infinitet? Jo, shiko pak. Kur jemi te pika 0, që do të thotë jemi në qendër të kësaj sferës, do zoncojmë me 0 këtu. Se kjo është fusha elektrike. Pra shpreha fusha elektrike e fushës elektrike është këtu. Pra do zoncojmë 0 këtu, sa del pas kjo? 0. Del 0. Shumë drejt, del 0. Po pastaj nga qendra fillon me 0. Por rritet shumë shpejt, rritet si funksioni r në kub. Pra këtu varësia në rreze është me r në kub. Po pastaj çfarë ndodh? Pasi shkon te rrezja sipërfaqja jashtë e sferës, si bie ky funksioni? Ky do bjerë, por çfarë varësi është ky funksioni? Si funksioni r-s. Donati? Si ishte pyetja për shkak? Për shembull, në këtë zonë këtu, kur r është më e vogël se r0, fusha elektrike, a duket ky pjesa e poshtme që po shkruaj tani unë? Duket se e shikoni. Pra fusha elektrike, kur r ishte më e vogël se r0, e-ja ishte proporcional me r në fuqi të tretë. Okej. Po, sepse sa më shumë që i largohesh nga qendra, fusha elektrike rritet më shumë sepse shtohet ngarkesë. Njëkohësisht, kur r-ja është më e madhe se r0, si ndryshon fusha elektrike si funksioni r-s? E Donati? Ku e kemi r-n? Që ku është fusha elektrike? Që ka kjo me r-n? Është r fuqi minus 2. Sepse është 1/4, në rregull? Dhe grafiku y baraz me 1/4 është një, pra kjo është varësi që është r në fuqi minus 2. Ose mund ta themi 1/r². Pra kjo do të jetë grafiku. A është e qartë kjo, Donati? Po, e morëm vesh.
Okej, shumë mirë. Tani, këto ishin disa problema të elektrostatikës. Përdorëm ligjin e Gaussit, gjetëm këto zgjedhje të cilat i pam së bashku. Këtë problemin mund të dalin ushtrim vlera të ndryshme për faktin se, për shembull, nëse këtë rën katrorin e bëjmë rën fuqi 3, që do thotë mund të jetë ose rën fuqi 4, ne do bëjmë rën fuqi 4. Atëherë, nëse kjo është rën fuqi 4, e rën katror sa do jetë kjo këtu? Se kjo ishte dysh. Sa del kjo, Donaldi? Brenda integralit, varësia e rrezës, këtu kemi rën fuqi 4 e rën fuqi 2. Sa bëj gjithsej? Rën fuqi 6. Jeni dakord? Sa është integrali e rën fuqi 6 dërë? Do del rën fuqi Rrët 7 përmbi 7. pjesënim për 7. Shumë e drejtë. Okej, rën fuqi 7 pjesënim për 7. Atëherë, në qoftë se kjo është kështu, këtej pastaj do të kishim, kjo do ishte rën në fuqi të 7, kjo do ishte 7 këtu, kjo pjesa do bëhej 7, sepse është raporti. Atëherë këtu do kishim rën fuqi 7 pjesënim rën fuqi 2, çfarë do jetë ky treshi? Rën fuqi 5. Rën fuqi 5 për faktin se këtu do pjesëtoni me rën fuqi 7 pjesënim rën katror do ditë rën fuqi 5. Pra po ta shikojmë, kështu pra rezultatet do të ndryshohen në këtë formë nëse densija, të cilën e shprehim me rho, pak më përpara ishte barabartë me alfa r katror, pra ku ishte kjo barabartë me alfa r katror, fusha elektrike, çfarë varësie ka si funksion i rrezës? Ishte rën kubave. E kemi këtu, e zgjidhem pak më përpara e ndryshon vlerat. Po tani rroja, kur kemi alfa që shumëzon rën e fuqit 4, të cilën e kemi këtë rastu, sepse kjo është charge density, fusha elektrike ndryshon si funksion i rrezës në çfarë forme? Ku e kemi këtu? Pra, si thonë, fusha elektrike vazhdojmë. Kjo ishte shembull nga elektrostatika. Tani kanë pak nga magnetostatika. Në magnetostatik, një ndër ligjet më të rëndësishme është integrali linear i fushës magnetike. Kjo do të jetë barabartë në μ0 i. Për shembull, këtë si mund ta interpretojmë ne? Mund ta interpretojmë në këtë formë. Zëmë se këtu kemi një rrymë, e cila është 2 amper. Dhe shkon lart. Kemi edhe një rrymë tjetër, e cila shkon lart dhe është 4 amper. Kemi pastaj edhe një rrymë tjetër, e cila zbret poshtë dhe është 7 amper. Pyetja është, sa është B-ja këtu? Kjo është pyetja. Atëherë, për zgjidhje të pyetjes, ne do përdorim një zgjidhje që i ngjan ligjit e Gaussit në elektrostatik. Ligji që do përdorim, ne do të ndërtojmë një kontur të mbyllur nga qendra e sistemit me rrezë R dhe do të themi sa është integrali i BDL. Sa është tani, nëse kjo është integrali i BDL-s, këtu kur të shkruajmë të integral, kjo do të dalë B që shumëzon 2πr, sepse pse është 2πr? Sepse DL-ja kjo madhet me metra. Pra kemi integralin linear të B-s me metrat, dhe kjo e gjitha do dalë μ0 i. I-ja, sa është rryma që kalon brenda këtij telit? Rryma që kalon brenda këtij telit është sa shkojnë lart? 2 shkojnë lart, 4 shkojnë lart, do bëjnë 6, -7 dhe -1. Është -1 amper, rregull? Pra B-ja këtu në këtë rast do të jetë barabartë me -μ0 pjesëtim për 2πr. Pra kjo është një varësi e fushës magnetike në kushtet e magnetostatikës. Është qartë, Luciano? Pra,
magnetostatik, elektrostatik. Tani shikojmë një shembull nga pjesa e fundit e materialit të kësaj lënde, që është aplikimi i ligjeve të Maxwellit, kur fusha elektrike dhe magnetike ndryshojnë si funksioni i kohës. Dhe kur ndryshojnë si funksioni i kohës, ne do të kemi do të merrem me këto ligje këtu, dhe këtu për shembull kemi që rotori i fushës elektrike ky do të jetë i barabartë, nëse shikojmë të rregullin këtu, do të jetë i barabartë me minus, si ta shprehim këtë, mund të themi pse shprehem këtë formë këtë, sepse po përdorim gjuhën e fazorëve, sepse fusha elektrike mund të shprehet si E0, që është amplituda, që shumëzon E në fuqi J K Z, që shumëzon E në fuqi J omega T. Dhe në këtë rast, nëse përdorim gjuhën e fazorëve, derivati i E-s me Z, kjo po të marrim derivatin me Z, kjo do të jetë barabartë me, po shikojmë, Z-ja, varësia e Z-s ndodhet vetëm në këtë pjesë. Pra këtu do të kemi JK që shumëzon E0, që shumëzon E në fuqi JKZ, që shumëzon E në fuqi J omega T. Dhe këtu, kjo pjesa këtu, do të shikojmë pak me kujdes, është barabartë me E. Ajo që ishte E-ja më përpara, pra derivati me Z është barabartë me JKE. Rregull? Pra, që do thotë, kjo operatore i derivatit është thjesht e përdorim si JK. Ku J-ja është rreth -1, K-ja është vektori reciprok me hapësirën, që është reciproku me x-in, ose wave vector, ose wave number. Atëherë, këtu kishim derivatin me Z. Derivatin me kohën, tu kemi d-e përmjet delta t, kjo do jetë barabartë me J omega që shumëzon E0, E në fuqi JKZ, E në fuqi J omega T. Dhe kjo pastaj gjitha do të jetë barabartë me J K E. Pa kemi gabim? J omega, kjo është J omega. Bukur. Atëherë, pra për këtë arsye, ne nga ky ligji i dytë i Maxwellit që kemi formuluar këtu, do të kemi të relacion. Nga ana tjetër, rotori i intensitetit të fushës magnetike i H-s do të jetë i barabartë me J omega permitivitet her fushë elektrike. Për faktin se kjo d-ja është e barabartë me epsilon her intensitetin e fushës elektrike. Për shembull, kur jemi në zonën kur jemi në problemat që jemi jashtë elektrostatikës dhe magnetostatikës, do të kemi të bëjmë me këto relacione. Tani, ne shikojmë që gjithmonë këtë, si thonë saj, fushat elektrike do t'i shprehim në këtë formë, bukur. Tani, nga këtë fusha elektrike, duke përdorur ose këtë të dytën, ne mund të gjejmë sa fusha magnetike. Për shembull, nëse kjo është fusha elektrike, le ta quajmë se fusha elektrike është përgjatë A-ypsilonit. Në rregull, kjo është A-ypsilon. Pyetja është gjehën, H-ja është e barabartë me çfarë? Në këtë rast, ne do përdorim pra me faktin se E-ja është kjo shprehje, atëherë ne do aplikojmë ligjin e Maxwellit, i cili shprehet se rotori i kësaj E-s që na është dhënë, rotori i E-s në koordinatën karteziane do shprehet në këtë formë. Kjo është AX, AY, AZ. Këtu kemi derivatin sipas x-it, këtu kemi derivatin sipas y-it, këtu kemi derivatin sipas z-s, dhe E-ja në fakt, E-ja që ka përgjatë AY-it. Këtu është 0, përgjatë AY-it është i vetë komponent që është ndryshe nga 0, kjo do të jetë E në fuqi JKZ. E0, E në fuqi JKZ, dhe kjo është 0.
Dhe në qoftë se do të gjejmë këtë rotorin, me sa është e barabartë kjo do të dalë AX që shumëzon derivatin e zeros me epsilonin minus derivatin sipas z-s të E0 e në fuqi j k z. Pastaj minus a epsilon që shumëzon derivatin e zeros sipas x-it minus derivatin e zeros sipas çka kemi këtu z-s, në fakt kjo është z. Tani kjo 0 0 kjo gjithë del 0. Pastaj kemi edhe komponentin përgjatë AZ-s, dhe komponenti përgjatë AZ-s do të jetë i barabartë me derivatin e E0 e në fuqi j k z, derivati sipas x-it minus derivati sipas y-it i zeros. Tani ta shikojmë të shprehje me kujdes. Këtu është 0 0, këtu iku komplet kjo shprehje. Kjo është 0. Gjithashtu sa është derivati i kësaj shprehje si s në fuqi e j k z sipas x-it? Sa është derivati i Donaldit? Derivati i kësaj është i barabartë me 0, se këtu s'ka x fare. Këtu s'ka x. Këtu ka vetëm z. Atëherë edhe kjo ikën 0. Këtu kjo është 0. Këtu sa është derivati e 0 e në fuqi j k z? Kjo do të jetë barabartë me minus ax, në rregull, po shkruajmë këtë, dhe derivati sipas këtu na dali j k që shumëzon e0 e në fuqi j k z. Bukur. Pra çfarë kemi gjetur këtu? Kemi gjetur këtë. Kemi gjetur we found the curl of electric field ose rotorin. Kjo me çfarë është barabartë? Kjo rotori është e barabartë me minus j omega mu h. Kjo është e barabartë me minus j omega mu h. Atëherë, po një sekond prit. Po njëkohësisht kjo është gjithashtu minus j omega mu h. Atëherë në këtë moment ne do shikojmë të shprehjen këtu. Dhe me sa duket, në të shtojmë j, dhe h-ja do të jetë barabartë, një sekond, jo kjo, h-ja është barabartë, edhe ky minusi me këtë minusin ikën, kjo me sa duket pas ka drejtim përgjatë ax-it, këtu kemi k e0, pjesëtim për omega mu e në fuqi j k z. Pra, po të shikojmë këtu, kjo është vlera që do të gjejmë për fushën magnetike. Njëkohësisht, nëse neve na është dhe një frekuencë, e zëmë për shumë se kjo vala ka një frekuencë që është 100 MHz. Dhe në qoftë se kjo është 100 MHz, ne mund të prej kësaj mund gjejmë gjatësinë e valës, lambda, e cila është e barabartë me shpejtësinë e dritës pjesëtim për frekuencë. Shpejtësia e dritës është 3 herë 10 në fuqi të 8, 300.000 km në sekond. Pjesëtim për frekuencën, frekuenca është 100 MHz është 10 fuqi 8, që do të thotë që lambda është 3 metra. Nëse lambda është 3 metra, ne që këtu mund gjejmë k-n. K-ja është e barabartë me 2pi përmbi lambda, që do të thotë kjo është 2pi të tretat. Kjo është k-ja. Njëkohësisht, ne mund ta duhet edhe omega. Omega me çfarë është barabartë? Omega është barabartë me 2pi f, që do të thotë 2pi herë 10 në fuqi të 8, ose kështu të rëndë, 2pi herë 10 në fuqi të 8. Pra, me gjithë këto mu-ja është barabartë me 4pi herë 10 në fuqi minus 7. Kjo është thjesht një konstante. Atëherë, mund të gjejmë edhe amplitudën e fushës magnetike të h-s në fakt, dhe h-ja mos harrojmë, h-ja është intensitet i fushës magnetike, nuk është fluks. h-ja është fluks. Okej. Atëherë këtu mund të shprehemi se këtu kemi ax që shumëzon k-ja, k-ja në këtë rast është 2pi të tretat, 2pi të tretat që shumëzon e0, pjesëtim për omega. Omega është 2pi herë 10 në fuqi të 8, kemi 2pi herë 10 në fuqi të 8, tjetër që kemi my0 që shumëzon 4pi herë 10 në fuqi minus 7, e gjitha kjo që shumëzon e në fuqi
JKZ. Dy pjesë mund të shtohen, etj, pra mund të zëvendësojmë vlerat numerike këtu në vendavet. Kjo do të jetë e barabartë. 10 fuqi 8, 10 fuqi minus 7, kjo del 10. Atëherë kjo do jetë E0, N fuqi JKZ, pjesë tim për 80 pi. Një sekund, është saktë apo jo? 80 pi është jo. Është ndihmon këtu 10, 12, 120 pi. Një besim për 120 pi, bukur. A ka ndonjë pyetje? Donaldi? Për këto do i shohim edhe më shumë kur të mësojmë profesor, po kështu në përgjithësi çfarë do kemi si kapitull. Apo të fokusohemi vetëm tek këto që morëm sot. Po kapitull, po të fokusohen tek ato që kemi marrë sot, për edhe tani do të aksionet të kushtimet, mirë. Ndërkohë, mund t'ju sugjeroj gjithashtu, kur kam bërë final comprehensive exam semestrin që kaloi, edhe ato regjistrimet e vitit kaluar i kam ato, mund t'ja dërgoj dhe juve, t'i shikoni, pra mund shikoni këtë review-n që bëm sot, review-n që kemi bërë vitin e kaluar, për shkak të pandemisë është regjistruar ajo. Dhe përveç kësaj, nëse keni prapë pa qarta, dërgoni email, mund të takohemi përsëri në Meet. Në rregull? Faleminderit profesor. Lutem, Donaldi, po e fik të regjistrimin, mos ikni.